Shpesh kemi lexuar në lajme që sportistët e Skënderbeut bojkotojnë stërvitjen për shkak se nuk janë paguar. Ti e ke marrë rrogën? Unë pa tjetër që e kam marrë rrogën e jam shumë në nashë me rrogën tim. Pasaj, përsa i përket tyre... Jo që t'japin një përgjigje, faktikisht për jo, janë gjera, që... Janë gjera që tashmë kanë marrë funde dhe kjo situatë besoj se zgjidhur përfundimisht. Do më thënë, gjithë shka është të këtë. Gjithë shka është të këtë. A, që presin njerëzit nga Alesja, presin e pyti e rozën, që të këshumë.